zgjodh kryeministër më 2013, Rama e ka përqeshur në përstudio apo konferenca shtypi pyetjena do të ketë zgjedhjet parakoshme këtë vit. Sidoqoftë, në kongresin e fundit Partisë Socialiste, ai përmendi vetë zgjedhjet e parakoshme si një mundësi për pranverën e 2024-s. Ai ishte ajo përmendje thjesht një kërcënim ndaj deputetëve aktual të PS-s, të cilët mund të ndryshohen me një të rënd lapsi të Ramës nëse bëhen zgjedhje të reja, apo një kërcënim për opozitën e ndarë në 3-4 pjesë. Me ndryshimet konsensuale të kushtetutës më 2008-ën, zgjedhjet e parakoshme mund t'i provokojë vetëm mazhoranca. Opozita thjesht mund të shpallë një mocion mosbesimi ndaj qeverisë me një emër konkret për ta zëvendësuar kryeministrin. Në situatën e sotme, opozita e ndarë në 3-4 pjesë nuk ka ndonjë kandidat për kryeministër të ri me shanse për t'i ofruar të paktën 71 votave në kuvend, por Ramos ai Leverdis të provokojë zgjedhjet parakoshme në pranverën e 2024-s. Nga një llogarie ftohtë elektorale, përgjigja rezulton po. Në sondazhin mujor që zhvillova për më 20 dhjetor, u konstatua se po të zhvilloheshin zgjedhjet parakoshme, PS-ja do të merrte dy fishin e votave të koalicionit Bashkimi për Fitore të Berishës e Metës, me një ekstrapolim të përafërt të rezultateve të atij sondazhi, i binte që PS plus PSD mund të arrinin deri në kuotën e 90 mandateve parlamentare, dhe me zhvillimet e fundit poshtë balkonit Berishës kjo kuotë mund të rritet. Duke zgjeruar horizontin e analizës për te Shqipërisë vogël, Ramos mund t'i interesojë zhvillimi i zgjedhjeve të parakoshme para zgjedhjeve presidenciale në SBA, për të shuar çdo shpresë të atyre konspiracionistëve shqiptar që e lidhin shpallin nëngratat Berishës me administratën Biden. Ata shpresojnë se me riardhjen pushtetit Trumpit nëngratat do të zhbëhet. Gjithashtu Ramos mund t'i interesojë ta rifreskojë mandatin e tij kryeministror para syve të BE-s me një mazhorancë 90 mandatshe. E jo 77 mandatëshe si më 2021-shin. Duke njohur kokëforcinë e Ramos për të mbyllur deri në ditën e fundit çdo mandat qeverisës, si kryebashkiak apo kryeministër, gjasat janë të vogla që kërcënimi i tij ndaj deputetëve socialist i bërë në kongresin e fundit PS-s të përkthehet në një manovër reale parlamentare. Por në qoftë se një manovër e tillë fillon pas 45 ditësh, vendi shkon detyrimisht në zgjedhjet parakoshme, shkruan Eduard Zaloshnja.